Pse ka pas bereqet ma herët? Tash lind dy pyetje, po pse s'ka pas smuje? Ndoshta një në rast në me një në katon ka pas kancer, ka pas. Sot ne po e shohim në kohën e sodit, çdo i dyti, çdo i treti, çdo fëmijë, sa po lind, po ka me probleme shëndetësore. Çka janë këto problemet? A thu vallë nga vijnë? Vijnë se e kemi ngushtu ne zjarretin, e kemi ngushtu bereqetin na ka dalë. Mungesa e bereqetit. Mungesa e bereqetit. E pastaj vijnë. Pastaj çdo çosh kemi barnatore, po kjo është nuk është mjerim. Se çdo i dyti i treti ka nevojë për barnat e kësaj jete. Pse se bereqeti është hup edhe Allahu xheleshan shton smuje. Pejgamberi alayhi salatu wasallam thot: "Vizitoni që të shtohet bereqeti, të shtohet bereqeti." E plesht s'kan pas, po kanë pas bereqet edhe s'ka pas smuje. Celo Shkupi ndoshta kanë qenë 1, 2, 3, 4 barnatore. Tash ndoshta me qindra barnatore. Çdo lagje. Çdo lagje. E plesht nëpër fshatrat e tona që kanë jetu asnjë barnatore, po kanë pas bereqet. E sot është hup, pse se jemi largu ne. Ne jemi largu nga zjarreti. Ne jemi largu nga dashuria për Allah. Na ka mujt dunjoja, na ka mujt interesi. Edhe sot ne vllaun ton, shokun ton e shohim me interes. A ka pare? Do të shkoj. A ka pozit? Do të shkoj do ta vizitoj. A ka famë? Do të shkoj do ta vizitoj. Ama pse oj, pse e ki daj, pse e ki ha, pse e ki teze, pse e ki mixh, pse e ki e nan, bab, vjen Ramazani, del pi Ramazani, ndoshta nuk ja qel telefonin nanës, babës, e pastaj lip një bereqet. Jo, ky njeri ka shku e ka vizitu për këtë çka ka Allahu xheleshanu e don edhe i ka dhon bereqet. Edhe për këtë çka thotë pejgamberi alayhi salatu selam se Allahu do t'i jep atij njeriut bëjllëk edhe do t'ia zgat jetën për shkak të vizitës që e bën te farefisi vet.